një ndërmediat e specializuar dhe më të njohur amerikane në fushën ushtrake, e quajtur Sofrep, disa kohë më parë realizoi një renditje të bazave më sekrete në botë. Artikulli theksonte se në të gjithë botën janë më se 10.000 të tilla, të ndërtuara nën tokë apo në vende shumë të fshehta. Megjithatë, vetëm 5 prej tyre, mes mijëra të tillave, janë renditur në shkrimsi më sekretet. Ku bie në sy, edhe një shqiptare, ajo e Gjadrit, vetëm pak kilometra nga qyteti i Lezhës. Kjo bazë ndërtuar gjatë periudhës së komunizmit ka tërhequr vëmendjen e tyre për shkak se masa dërmuese e saj shtrihet në brendësi të malit, ku qëndronin 10 avion luftarak, pjesë e ushtrisë së dikurshme shqiptare. Si u ndërtua kjo bazë e madhe ajrore? Dhe përse u përzgjodh pikërisht ky vend mes shumë të tjerëve që u propozuan? Çfarë fshihet në brendësi të këtij mali ku hodhi bazat një qytet i vërtet ushtarak? Do të hym në bazën e Gjadrit, që dikur konsiderohej si një ndër më të fuqishmet dhe më të fshehtat në të gjithë rajonin. Ndërtimi i një baze të re të forcave ajrore shqiptare u projektua më njëherë pas prishjes në vitin 1961 me Bashkimin Sovjetik dhe daljes në 1968 zyrtarisht nga Traktati i Varshavës. Nga ky moment të mëtej, krerët komunist vendosën në krye si partner të ri strategjik Republikën Popullore të Kinës, të cilës ju kërkua mbështetje jo vetëm për ekonominë e vendit, por edhe për ushtrin. Si pas dokumentave, ekspertët ushtarak bën disa propozime për vendin ku duhet të ngrije kjo bazë. Madje, u realizuan edhe verifikime të detajuara në teren. Vendi parë që në ultërsirën e Malakastrës, Buz Vjosës, variant i dytë që fushë e Cvikut, variant i tretë që fushë e Zadrimës, dhe katërta aerodromi i Shtojit, që është në afërsitë Shkodrës. Për këtë që lidhë bë, i koalicioni duke par nga afër, të gjitha këto terene. Në një intervistë të publikuar disa vite më parë, në veprën e ish oficerit të forcave ajrore, Agustin Gjinaj, komandanti i përgjithshëm i aviacionit luftarak shqiptar për kohën, Indjeri e Dipohri, ka renditur detaje mbi diskutimet e shumta që u bën pikërisht për vendin ku duhet të realizoj kjo bazë e re ajrore. Pas refuzimit që kinezët i bën e kalit në Malakastër, Mehmet Sheu na tha që të shkonim në Pishporo të Vlorës, të cilin kinezët e refuzuan, pasi aty ishte kënet dhe kuota zero. Por mbi të gjitha, tunelet ishin shumë larg aerodromit. Pas kësaj, Mehmeti na tha të shkonim në fushën e Shtojit në Shkodër, sepse aty e kishin pothuaj gati aerodromin. Edhe për fushën e Shtojit, kinezët nuk deshën, pasi ajo ishte fare pranë kufirit me malin e zi, dhe që nga mali Taraboshit, pjesa Jugoslave, e gjithë fusha dukej në pëllëm të dorës, dhe mund të qëlloj fare let me artileri. Si pas e Dipohurit, specialistët shqiptarë, së bashku me ata kinezë, zbritën thuajse në të gjithë Shqiprinë për të analizuar nga pranë edhe vendet të tjera që mund të plotësonin kushtet e domosdoshme për zhvillimin e këtij projekti ushtarak. Në përfundim të gjitha lëvizjeve që u ndërthurën me diskutime të shumta mes krerëve më të lartë komunist, u vendos që baza e re duhet të ndërtohej në veri të vendit. Si formë kjo për të qenë në gatishmëri ballë çdo sulmi të mundshëm të ushtrisë jugoslave, duke ndërthurur të gjitha parametrat e kërkuar nga ekspertët kinezë për zgjedhja
Rambi Gjadrin dhe malin e Kakariqit. Një tezë mbështetur edhe nga ekspertët shqiptar, të drejtuar nga kryeinxhinieri i veprave ushtarake, Lavdosh Dule. Pas kësaj na thanë të gjenim vende të tjera, dhe unë i shoqërova specialistët kinez, pothuaj në të gjithë Shqipërinë, duke bërë rikonicione në Kukës, Gjirokastër, Erseget të tjerë. Por të gjitha këto vende u refuzuan nga pala kineze, pasi ato ishin shumë afër kufirit dhe mund të goditeshin lehtë. Kështu që ne u detyruam dhe pam Gjadrin e Cërikun. Por meqense Cëriku ndodhej shumë afër fushës së Domosdovës, ku ishte planifikuar të shtrihej kombinati metalurgjik, dhe për disa arsye të tjera të karakterit ushtarak, versioni më i mundshëm për ngritjen e atij aeroporti gjigant që do të ndërtojë falas nga pala kineze, mbetej vetëm laguna e Gjadrit. Kjo bazë më tepër ishte për këtë. Duke parë rrezikun më të madh dhe pjesa veriore e Shqipërisë ishte e pambrojtur nga aviacioni për arsye dhe të rrezës të vogël të avionëve që kishim në atë kohë, të rrezës taktike, u vendos që të kishte kjo baza në veri në mënyrë që të përballojë më mirë sulmin nga veriu. Specialisti kinez tha që un kam sa kërkesa specifike për të punë. Baza aerore pavarësisht se duhet të ketë një hapësirë të mjaftueshme të shtrihet pista në distancë 3 km, duhet që në avërsit të kësaj piste të jetë një teren kodrinor ose malor, e cila do shërbej për të hapur tunelet për të vendosur bazën brenda në tunel. Zyrtarisht forcat ajrore shqiptare janë krijuar në vitin 1951 në Tiranë. Avionët e parë janë Jak-18 dhe Po-2. Disa vite më pas, mbërritën MiG-et e famshëm, me të cilët të krijuar e parti i parë i aviacionit reaktiv në bazën e Kuçovës. Pas kësaj baze në Kuçovë, ku përfshihej edhe uzina aviacionit, reparti të transportit ushtarak në Tiranë, regjimenti të Rinasit, atit e helikopterve dhe shkollës së aviacionit, e gjithë vëmendja për të plotësuar forcën ajrore shqiptare, u përqendrua tek projekti i Gjadrit. Kjo bazë filloi punimet në vitin 69 dhe në vitin 74 u bë inaugurimi i parë. Shkuan dy avion luftarak nga Rinasi, një MiG-21 dhe një MiG-19, kryer në uljen dhe këtu u quajt fillimi i një regjimenti të ri ajror. Një avion MiG-19 u ul komandanti i regjimentit të Rinasit, Aki Jupasi, dhe zëvendës i tij Serafin Shegani me një avion MiG-21. Të dy pilotët dhanë vlerësim më të mirë pjesën. E gjetëm në gjendje shumë nuk me e vesh se një kantier i madh, sa që harxhimet ishin më të mëdha aty se sa në Fiers, që ndërthoi së rezultati i frizës. Baza Gjadrit si pistë ishte më e madhja në Shqipëri dhe më e gjera, ishte më e mbrojtura, strehimet ishin të mbrojtura. Por punimet më të rëndësishme u vendosën në brëndësi të malit të Kakariqit, ku si pas projektit, do të vendosej bërthama e kësaj baze ajrore. Ajo nuk ishte projektuar thjesht si një vend ku do të qëndronin avionët, por si një qendrë e vërtet që mund të funksiononte e pavarur në kushtet e luftës. Punimet u realizuan nga trupat gjeniere të ushtrisë, ndjekur nga inxhinier shqiptar e kinez, përfshirë disa mira punëtorë të ardhur nga zonat të ndryshme. Tuneli kryesor ku vendosën avionët luftarak u ndërtua në një gjatësi mbi 600 metra, një gjerësi rreth 15 metra dhe lartësi 9 metra, që prej vitit 1974, kur pilotët Haki Jupasi dhe Serafin Shegani kryen uljen e parë të provës në pistën e jashtme të bazës së Gjadrit, gjithçka u përqendrua në brëndësi të malit, ku në vazhdimsi
u plotësua vendosja avionëve MiG-19 dhe MiG-21. Por asgjë nuk u ndal këtu, sepse projekti ishte më i gjerë se kaq. Tash baza atje ka disa fusione për punë dhe jetesë për efektivin, me ambientin posaçëm. Por ka dhe shërbime të tilla që s'ka nevojë të hapësh fare tunelin si ta dëlufse. Ka një pavarësi të plot, që e zhjith gjithë vetë mërënda, në tunel. Kjo ishte menduar që të mbande deri në 50 avion. Neve në gjatër kemi pasur 20 avion, nga cilët 35 ishin avion luftarak MiG-19 dhe një MiG-21, dhe 8 ishin avionet luftarak omisimor MiG-17. Pista u bërë në 73, tunelet mbaruan në 76 dhe vazhdonin të tjera për municionet, ku vjeshin bombat, raketat, po kushtet që duhet kishin njëra, edhe u futën pasaj, bënda vitit u futën në tunelet, bënda vitit 76, u futën gjithë avionet, edhe na duke i habi, si pun të hecë shka që metrë në tokë, gjithë malin e kishe sipër, një derë e tunelit ishte 25 tonë, një kanatë. Ky tunel ishte me dy palë dyer nga dy anët të fuqishme që ishin për mbrojtjen nga goditjet atomike. Në këtë tunel bëhej edhe furnizimi brenda i avionëve që ishin gati për të ngritur nga grygat e tunelëve në pistën urgjente, pistë kjo e cila ishte në një distancë prej 1800 metra, që shërbente vetëm për ngritjen e avionëve direkt nga tunelet. Aty bëhej furnizimi, bëhej ngarkesa luftarake brenda tunel dhe avionët ngrishin në ajër. Në prëndësi funksiononte një rrjet i tërë tunelesh të tjera, bashkëngjitur me atë kryesor ku qëndronin avionët. Ato lidheshin me të gjitha sektorët e nevojshëm që do të shërbeni në rastin e një lufte. Madje këtu, ngrihej edhe një fabrikë e vogël e prodhimit asfalto-betonit, e cila mund të shtronte me shpejtësi pjesë të caktuara të pistave të jashtme, nëse ato dëmtoheshin nga goditje të ndryshme të ushtrive armike. Por si janë të ndërtuar në brëndësi këto tunele? Cili ishte kapaciteti tyre, pra sa njerëz mund të qëndronin këtu? Si funksionon të organizimi dhe gjithë shka tjetër? Sa ko mund të qëndrohej të mbyllur këtu pa nevoja furnizimi në kushtet e një lufte? Të gjitha këto të dhëna, por edhe shumë të tjera, janë llogaritur në mënyrë të detajuar. Baza aerore Gjadrit, kapaciteti si regjiment luftarak aeror, ishte rreth 700 veta, duke përfshirë këtu brenda pilotët, teknikët, specialistët, oficerët e tjerë, shërbimet, kimi, ndërlidhje, gjenjo. Ka dhënë komandën me gjithë pajisjet e nevojshme, për kontrollore situatën aerore dhe për bërë drejtimin avionave.
ka pavarësit plot me energjin elektrike. Në bazë ka tre burime të energjisë elektrike. Kështu që ajo punon pavarësi të plot për një periudhë shumë gjatë. Gjithashtu kjo bazë kishte një depot fuqishme të karburanteve, ishin rreth 5 milion litra vajguri, të cilat mbaheshin gjithmonë rezervë në rast lufte. Depot e armatimit të raketave të avionëve, depot e bombave, depot e pjesëve të këmbimit, sigurimit materiale teknik, çdo gjë ishte e tunelizuar. Do të thënë ishte e mbrojtur nga të gjitha goditjet që mund t'i jepeshin nga ajri. Brenda ajo ishte e paraqitur, ishte e ndarë veç e veç me në nëre parte, me klasa, me dhoma për të fjetur, me menza, me guzhin, dhe më thonë, një qytet i vogël brenda tokës i kompletuar. I projektuar në formën e një patkoj, tuneli kryesor kishte dy porta funksionale, të ndërtuara për t'i bërë ballë edhe goditjeve atomike. Në ndërkohë, tunelet e tjerë më të vegjël kishin disa porta, me qëllimin e caktuar që nëse dëmtohej një prej tyre nga goditjet e ndryshme, kalimi për në brëndësi do t'ishte sërish i pamundur. Rreth 700 veta. Jo të qëndrorin, po edhe të halen, të pinin dhe të flinin gjumë. Brenda në tunel. Në bazë në erore gjatë, çdo që ishte tunelizuar. Që nga makina speciale, që nga karburanti, që nga depoteknike, që nga transporti, e gjitha gjatë ishin të gjitha në tunelet të veçanta. Të gjitha ato mjete që i nevojitëshin e partit ishin në tunel. Asnjë gjë s'u ndërtoi jashtë. Edhe në kohë të zakonshme, edhe në kohë gatishmërie. Sipas ekspertëve, tunelet kishin një sistem zjarfikës që shtrihej në të gjitha ambientet, e po kështu ventilimi. Pjesa kryesore vishej me një material të veçantë plastike që pamundësonte kalimin e lagështirës tek avionët. Në ndërkohë që veç efektivit të vendosur në brëndësi të malit, në pjesën e jashtme baza mbrohej nga një batalion këmbësorie, një regjiment i artilerisë kundërajrore dhe një batalion i artilerisë vetëlëvizëse. Të gjitha këto struktura kishin efektivin e tyre të veçantë që siguronte dalje në pjesën e jashtme të avionëve në rastin e një lufte. Ajo ishte afër kufirit, si bazë. Goditja ishte e shpejtë ndaj saj. Por mbrohej shumë, kishte tanke që e mbronin, kishte katjushat që e mbronin, kishte brigat këmësurie që e mbronte, kishte brigat tankesh në bushat, edhe aerodromi fillonte nga Baldreni deri bushat edhe lartë në të Tarabosh, ishte lokatori që në drejtonte. Mesa kishim djeni ne, bazat tonë ka qenë ndër bazat më të sofistikuara në Ballkan. Do më thënë, një bazë kaq të mbrojtur, nuk kishim dëgjuar në atë kohë. Askush nuk mund të thotë se cila ishte fatura e ndërtimit të kësaj bazët madhe ushtarake, por drejtuesit e dikushëm të saj, thuaj si të gjithë, theksojnë faktin se ajo ka patur një kosto të afërt me atë të ndërtimit të hidrocentralit të Fjerzës. Sipas ish drejtuesit të atëhershëm të aviacionit luftarak shqiptar, Edi Pohri, projekti dhe realizimi i tij u financuan plotësisht nga kinezët. Megjithatë, kjo mbetet e paqartë, sepse njëherën e tillë zyrtare nuk njihet.
në stërvitjet më shumë bëheshin brënda në tunel, stërvitjet e shtabit, stërvitjet e ndryshme të nga jepjen edhe, që në orën e caktuar, që ishte caktuar si pas metodikës që bëhet, të ngrishin avionat, sa po të sbarte, ose të vazhdoni në fluturimet e tjera, kondita tjera. Avioni gatshëm, me pilotin kabin, në hirje tunelit, mërda. Merë sinjalin, desmotorat, lëviz, del për jashta, vendosën të presit e ngritjes edhe ngrit. Që nga ki moment i lëshimit, dhe i sa mbledh rotat, piloti, kjo është një periud që arjen dhe në 1 minutë e 37 sekundë. Që është një rekord. Del në bifasi, del shpet. Ne kishim përqedhim vetëm të mos afrojë armiku të ne në 90 gradë t'i binte kryqë. Po të fluturon të edhe afër 20 km ku filiton, jepe ka dishmëria nëmër një. Pilotët futeshin kabinë dhe pristin. Dhe më e forsuar kjo është e gjatë verës fritonin zakonisht agresionet që vazhdojnë dita më shumë dhe janë konditat për përdorimin e aviacionit më shumë. Ne shtoheshim nga 4 aviona nga dishmëri, shkonte 6 edhe 8. Avionët MiG-19 kishin 3 topa 30 mm në armatimin e vetë, gjithashtu kishin 16 raketa air-tok për azgjësimin e tankeve dhe të këmsorisë, dhe mbanin 2 bomba 250 kg. Nërsa avioni MiG-21 kishte një top 30 mm, kishte 36 raketa air-tok të padrejtuara dhe 2 raketa të drejtuara air-air, cilat shërbenin për goditjen e avionëve në air. Gjendja e dëshmërisë ishte e lartë tash, ne dhe shërbime bënim një ditë po, një ditë jo. Në muajt e verës, ndërsa muajt e tjerë, një herë në dy ditë. Në tunelit e Gjadrit pra, kryeshin të gjitha shërbimet e nevojshme për avionët, të cilët qëndronin në gatishmëri të plot për çdo situatë. Madje, të tilla, edhe delikate nuk kanë munguar. Thuaj se të gjithë pilotët kujtojnë një moment të caktuar, një urdhër që erdhi nga qendra për të bombarduar një nëndetëse sovjetike. Por, çfarë ndodhi në atë kohë? Dhe si u reagua për ballsaj? Ngjarja i përket viteve 80, kur një nëndetëse bërthamore e pa identifikuar u raportua se kishte hyrë në ujrat territorial shqiptar, në afërsi të Gjirit të Vlorës. 6 anije luftarake shqiptare u vendosën më njëherë në kërkim të saj, në ndërkohë që sipas dokumentave nga shtabi i përgjithshëm i kohës, urdhërua përgatitja për një bombardim të dendur nga ajri. Ne ishim gjendëqësi e gatishmëri, shi i binte shumë, kur plasi zile alarmit. U caktuam 4 veta që të shkonin në bombardim, pasaj po e anulloj. U krijua një situatë tepër e tensionuar, sepse kishim të bënim me një nëndecë bërthamore, jo me një diçka të thjeshtë. E gjithë kjo histori shoqërohet me enigma të shumta, kjo sepse asnjëherë nuk është saktësuar identiteti dhe misioni që kishte në ujrat shqiptare kjo nëndecë. Është amensuar se ajo ishte amerikane, por shumë ushtarak të tjerë e kanë drejtuar gishtin drejt sovjetikve, që e njihni mirë këtë zonë, që prej kohës kur ishin të vendosur në bazën detare të Pasha Limanit. Raportohet se anijet luftarake shqiptare realizuan disa goditje drejt saj, por pa arritur t'i shkaktojnë dëmtime. Urdhri kundrejt forcës ajrore u anullua, dhe që prej asaj kohe nuk dihet asgjë më shumë në formë të dokumentuar për këtë ngjarje. E veçanta është që në këtë aerodrom
kushtet metodologjike ndryshonin shumë shpejt. Duke qenë një aerodrom midis Bregdetit edhe Alpeve tona, ndryshimet bëheshin shumë shpejt, edhe ajo që kemi e keqja ndikohe shumë nga era anësore. Atje në atë aerodrom, duke qenë afër Bregdetit, shtektonin shumë pulbardhë, shpend, të rrezikshme. Të rrezikshme. Edhe sepse ato që të futeshin në motorët avionave, avioni fikte motorin dhe çonin në katastrofë. Në Gjadër ka qenë vetëm një rast aksidenti, rrëzimi një avioni MiG-21 në fazën fillestare të ngritjes, u fut një pulbardh në motorët, shkatroi motorin, motori u shkatrua dhe avioni përfundoi i shkatruar, piloti u doq brenda. Para 40 vjetësh, në datën 27 mars, skandalor kjo, me pilotin Luto Sadiku. Luto Sadiku, renditej mes pilotëve më të aftë të flotës ajrore ushtarake shqiptare. Ai kishte pilotuar nga MiG-15 deri tek MiG-21. Rreth vitit 1978, Luto nga regjimenti i aviacionit luftarak të Rinasit u transferua në bazën e Gjadrit, ku e mrua komisar regjimenti. Në marsin e vitit 1982, avioni MiG-21, i drejtuar prej tij, pëson një avari të rënd, që solli përpasoi një shpërthim, i cili mori jetën pilotit dhe babait të dy vajzave. Zyrtarisht, pas hetimit të ngjarjes, u arrit në përfundimin se avaria ishte shkaktuar nga hyrja një shpendi në motorin e avionit. Situata për aviacionin shqiptar u vështirësua ndjeshëm që në mesin e viteve 70, kur marrëdhëniet me Kinën nisën të pësojnë luhatjet e para. Kjo i detyroi autoritetet të ndërmerrnin një sër reformash të kushtëzuara nga një ndihmë që sa vinte e paksohej. Unë ndje që në 75 një ftoje me Kinën dhe u bë që të ullin orët e fluturimit, pa duke ullur orët e fluturimit, ikin fluturimet më të vështira, hiqeshin. Fluturimet natën, qitë bombardimet natën, qitë me raketa natën. Shkurtimi orëve të fluturimit për neve kishte shumë probleme. Në veçanti për pilotët e ri, neve që ishin qikë më të vjetër, më me eksperiencë, edhe ndjenim deri një farmase, po ata të rritë ndjenin akoma më shumë. Do më thëmë, deri në vitin sa filluam prishje me Kinën në vitin 78, neve gjithën bazën materiale e siguronim nga Kina. Dhe u kryua në për depo tona ishte një rezerve madhe. Do më thëmë, ishte menduar që edhe në rast të një, nuk ishte menduar për prishje në marrëdhënie, por në rast të një agresionit të mundshëm, dhe një luftet të mundshme, neve të kishim rezerva për të vazhduar luftën. Komanda e forcës, apo Ministria e Mbrojtjes, nuk ka pas vetëm një vend furnizimi në Kina, po kena pas shumë vend e furnizimi, në veçantin asoj dia, që meshin gomat e avionave edhe pjesë tjera të ndrimit, të këmbimit të tyre. Kena pas dhe me Gjermanin. Me njerë pas prishje së marrëdhënieve me Kinën, baza materiale nevojshme për të mbajtur në gjendje pune aviacionin luftarak, në vitet 80, nisi të blehej në Suedi. Interesant është fakti se në brëndësi të tunelit kryesor në bazën e Gjadrit ende gjenden këto arka të pahapura, të cilat ruajnë në brëndësinë e tyre motor të rinj avionësh, një pjesë e të cilve kanë mbërritur këtu nga Gjermania lindore. Thuhet se baza e Gjadrit është përdorur më një herë pas rënjes së komunizmit edhe nga amerikanët si një vend i sigurt për të monitoruar përmes avionëve spion gjithçka ndodhte në luftën e Bosnjës. Detajet në këtë pikë janë fare të pakta, por sipas të dhënave, 4 avion të tillë fluturuan nga kjo bazë. Megjithatë, pas viteve 90, aviacioni luftarak shqiptar nisi tatë pjetën e fortë.
ndërsa goditjen më shkatrimtare e mori në vitin tragjik 1997. Përfshirë edhe bazën e Gjatrit, ku veç godinave pësuan dëmtime të pariparueshme edhe disa avion MiG. Në bazën e erorit Gjatrit 97 është bërë masakre plot. Sa edhe ambientet jashtë, që flinin ushtarët apo rrinin neve për klasa që vështek, i morën edhe tullat. Nuk po thëmë për gjera të tjera ma. Shar kishte tuneli brenda, shar s'kishte, ku për që kujt i hynte në nevoj, apo si edhe kot, u dëmtuva. Dikush i ka komanduar, e thëmë e plot goj, se është e pa mundur. Pavarësisht se tunelet mund të izoloheshin, duke pa mundësuar dëmtimin e tyre në brëndësi, kështu nuk ndodhi. Edhe në një pjesë të këtyre ambienteve, civil të shumët, në vitin 1997, arritën të depërtojnë, duke marrë shkatruar shtëmundnin. Edhe ata erdhën direkt depër në armatim. Bile edhe disa kuadra kryesorë në Afrika në presionet e kanë hapur vetë depër në armatimit. Kuadrat tonë. Disa investime u realizuan këtu, pas vitit 1997. Megjithatë ato ishin të pamjaftueshme për ta modernizuar në përshtatje me kohën, jo vetëm bazën, por edhe aviacionin shqiptar në tërsi. Nga viti 2005, MiG-ët u mbyllën kudo në repartet e tyre dhe gjithçka heshti, njëjtë si shkolla e dikurshme aviacionit. Që prej antarësimit në NATO, në vitin 2009, hapësira ajrore shqiptare monitorohet nga avionët italian dhe ata grek. Kur e kam parë të shkatëruar, kemi vajtur bashkë me gruan edhe me Baçanakun. Ishim në shkuam Shirok edhe kur këtheshim aki. Më falim shkoni lotët. Na që keqë ishte ka thënë nisur. Sa i takon bazës i Gjatrit, ajo përmën sërisht me zbazave të tjera, kur u artikulua pak vite më parë, shitja masive avionve MiG për skrap apo muzeumeve të ndryshme në botë. Nga krau tjetër, pistës së dikurshme ju vendosën barriera të shumta betoni për të shmangur e penguar avionët e mbushur me drogë. Ky është fati i sotëm i saj. A duhet këto baza të vijojnë të shkatrohen apo mund të modernizohen, njëjtë siç projektohet në Kuçov? Shqipëria është vend antar i NATO-s dhe si till duhet të tregoj se meriton renditjen në një aleancë të till. Dhe kjo sigurisht bëhet vetëm me fakte, jo me fjalë, duke investuar sadopak në ushtrinë shqiptare. Për gjumë shqiptare, Marin Memat.